2 kamion me 34 ton ushqime për blek të rinë dhe një sasi e vogën ndihmash ushqimore janë nisur sot paradite nga porti i Durrësit drejt zonave të përmbytura në jug të vendit. Punonjësit e subjekteve që operojnë në territorin portual nën koordinimin e komisionit të ngritur pranë drejtorisë autoritetit portual Durrës kanë grumbulluar një sasi të konsiderueshme të ardhurash monetare me të cilat janë bler ndihmat prej 34 ton ushqime për blek të rinë në zonat që u përmbytën para 3 javësh në jug të vendit. Donatorët në ndihmë të zonave të përmbytura ishin të shumtë. Të gjitha ato firma të huaja apo vendase treguan gatishmëri të madhe për të ndihmuar fshatrat e përmbytur në jug. Öncelikle ben söyleyeyim sen çevir. Öncelikle bu felakette hasar gören, yaralanan herkese geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Si fillim duam të themi të gjithë atyre që kanë qenë pjesë e kësaj fatkesie që jemi pranë tyre dhe i themi të shkuarëm. Liman idaresinin değerli yöneticileri böyle bir girişime ön ayak oldular. Biz de onların sayesinde katkıda bulunduk. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Së dyti falenderojmë shumë autoritetin portual Durrës, i cili e mori këtë nismë dhe na kërkoi që të ishim dhe në pjesë e gjithë kësaj. Biz Arnavutluk Durres Limanı'nda faaliyet gösteren bir Arnavutluk şirketiyiz. Dolayısıyla bu tip sosyal projelerde her zaman bulunmamız lazım. Ne jemi një kompani shqiptare, ne si Durrës Container Terminal, që operon në portin e Durrësit dhe si e tillë jemi munduar gjithmonë që të përfshihemi në këto ngjarje sociale, të japim kontributin ton dhe kjo gjë do vazhdoj edhe në të ardhmen. Şimdiye kadar bulunduk. Bundan sonra da bulunmaya devam edeceğiz. Umarım bu gidecek yardımlar oradaki insanların acılarını bir nebze hafifletecektir. Shpresojmë që këto ndihma që po shkojnë sot pranë tyre në një farë mënyrë t'ia lehtësojnë dhimbjen dhe t'i ndihmojnë. Nismës së ndërmarrë, punonjësit e autoritetit portual të Durrësit ju përgjigjen duke mbledhur ndihma monetare, me të cilat u dërguan drejt jugut 300 pako me më shumë se 3 tonë ushqime, ndërsa sot 10 firmave portuale ju bashkua dhe një tjetër kompani, e cila vuri në dispozicion 2 kamion që dërguan drejt Fierit 34 tonë ushqime për blek të rinë.